E diele rezervon javën e 8 të Superligës me Vllaznia Partizani që është edhe sfida kryesore. Shkodranët vinë si kryesues të Superligës, ndërsa të kujt si mbrojtja më e mirë e kampionatit, pavarësisht se në dy ndeshjet e fundit nuk kanë shkuar më shumë se barazimi. Në prag të takimit, dy trajnerët, ai Partizanit dhe i Vllaznisë, janë shprehur. Në këtë ndeshje duhet mos kursejmë asgjë, sepse në fund fare kemi pak më shumë kohë për ndeshjen e ardhshme. Të shkojmë Shkodër duke ndryshuar strategji, duke ndryshuar pak manover, në mënyrë që të marim më të mirën e mundshme me kondicionin që kemi edhe me grupin e lojtarëve që kemi në dispozicion për ndeshjen e nesërme. Wir wissen, was auf uns zukommt. Und wir nehmen das Spiel genauso wie alle anderen Spiele auch sehr, sehr seriös. Ndërkohë Tirana e Nevil Dedes, që në mesjavë gjeti fitoren e parë në krye të Bardhebluve, do të presë Apolonin për herë të parë këtë sezon në Selman Stërmasi. Nuk është e lehtë dhe mbi të gjitha duhet që një rezultat pozitiv duhet pasohet nga një tjetër. Dhe në momentin që ne nuk do të bëjmë këtë, atë bie poshtë dhe nuk ka vlerë as fitore ndaj. Ekipi Apolonis është një ekip që lufton, besoj që kanë arritur një fitore ndeshjen që kaloi. Do të vinë të motivuar gjithë luajnë përballë Tiranës, edhe ne do të fokusohemi sa më shumë te kjo ndeshje dhe të japim sa më shumë përqendrim dhe të arrim të marrim 3 pikë. Sa kaq pas humbjes me Vllaznin, Kastrioti do të udhëtojë në ballsh për të përballur me Bylisin, skuadrën që aktualisht renditet e fundit në klasifikim. Ndeshja në Ballçë merr një rëndësi të veçantë për vetë faktin që gabuam me Vllaznin. Kështu që në Ballçë shkojmë pa diskutim, jemi të angazhuar, të mobilizuar për të marrë rezultat pozitiv. Sepse i kemi lojtarët dhe angazhimi është maksimal dhe kam besim absolut që do të dalim mirë. Ndërkohë, dy ndeshjet e tjera të së dielës janë Kuksi Skënderbeu dhe Teuta Laçi.